Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në ekranin e Top Channel me mua Ronaldo Sharkën dhe publikun më të mirë në botë. Publikun e pa filtra. Jemi gati për një super episod të pa filtra në këtë të diel për t'ju dhuruar pafundësisht emocione dhe gjëra të bukura. Dhe nëse dëgjoni në një tingull të çuditshëm në studio, mos u habisni sepse këtë episod të pa filtra disi e kemi zbukuruar me, duke qenë se jemi në këto ditët e mudit të Halloweenit, ndaj nuk po marr më shumë kohë televizive, arsye ndoje kuptoni pse, sepse fëmijët e vegjël kanë prioritet. Zonja dhe zotrinj, një super duar trokitje, mirpresim Francesca Muratin. Hajde Franci, hajde. Se hajde Charlie. Përshëndetje Charlie. Charlie e ka mendjen e kamerat. Për herë të parë në studio televizive Luani i familjes Murati, yeah! Charlie. Yeah! Francesca. Shumë hiperaktiv. Unë edhe i dash pak futa marshin e 5 në prezantim, sepse Charlie është i pamenaxhueshëm. Po, Charlie është një fëmijë që është shumë i mbar. Është drita i familjes tonë, me thënë të drejtën, po është si çdo fëmijë do atë programin e vet, si do vet ai, po lo. Luan, patjetër. Mami, bëj ra. Bëj ra. Bëj ra. Franci. Ka qenë drejt. Se je veshur kështu sot. Okej. Okay. Ne sot unë kam menduar iku Charlie. Familjarët e Francescës do të kujdesen për Charlie në vogël. Pa, bye Charlie. Iku Charlie, ai çikiste, shkoj te nona. Se je veshur kështu sot. Unë sot jam Dorothy nga The Wizard of Oz. Oh, nëse e keni parë si është bëjë që... Mashallah, mashallah. Pjesa kryesore është kjo. Je bërë shumë e bukur. Faleminderit. Shumë e bukur të falenderoj që vjen gjithmonë rezilicën e pa filtra. Faleminderit. Dhe që je kujdesur maksimalisht për lukun sot. Faleminderit. Patjetër, patjetër. Nuk mund të mendoja vend tjetër për daljen e parë të Charlie-t për vetëm pa filtra. Bukur kur do na e sjellësh. Ah, prit, ajo pastaj. Me i duar rrugje, Francesca Murati në pa filtra. E pra, jemi pak ndryshe sot për t'i dhënë detaje spektaklit të netëve të ditëve të Halloweenit, siç e thash. Tashmë me një super duar trokitje ftojmë Eriola Doçin. Wow, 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 wow. Wow. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Më falë, besoj Albi e ka karë për tjetër, po që është kjo ëngjëllë, more, nuk di dhe më thëmë, në që është kjo ëngjëllë? Si ëngjëllë sot? Sepse kote fundit kam disa javë që më karakterizon një energji e pastër, pafajsie dhe doja të vija të regoja këta aureol shpirtërore dhe këtu. Qofshim të gjithë, qofshim të gjithë të paqë. Mm-hmm. Por mbase jo me konkurrent. Të ftoj të ulesh Eriola sepse kemi disa super konkurrent sot. Ftoj me një super duar trokitje Artan Trebickon ose ndryshe profesori jon. Profesor, se ka të thjesht sot? Unë prisja të bëheshe ndo një Joker, ndo një... Jo, unë i lash goca që zbukuroheshin, dhe vura vetëm këtë kapele, në shojnë të vëndit nga kalindur kjo fest. Aha. Pra kapele ka u bojshush. Fest e kalindur në Amerikë, edhe unë vura një kapele amerikane, në thonjë za. E kuptar. Ka u bojshve si simbol, për t'ju lënë gocave të gjithë meritën e veshëve të bukura. O profesor, po s'ke zonë. Vëndin ta ka zonë, profesor, po s'ka problem, zhjithë vetë. Sa të zgjidhen këto hale e fëmijësh, ne ftojmë me një super duar trokitje Shipe Hysenaj.
Wow! Hi! Hi! Are you Shqipja është kjo? Kush jeni ju, zonj? Unë kam haruar shpatat më sakt, mendoj që jam një ninja që zihet vetëm me duar. Ah, nuk e nevoj për shpatë, jo, shpatën e kam nevoj, shpatën e kam po. Ti sot je bërë një ninja. Rezjarin e kam prej brënda, Ronaldo që shumë. Nga brënda, pa tjetër. Vloj, vloj, vloj. Tëftoj të une, Shqipe Hysenaj, tashmë, do të ndryshim komplet atmosferë, sepse ky është pa filtra, një program tërësisht pa asnjë filtri televiziv. Sigurisht, unë bendoj që ato që vinë në këtë studio për të rrëfyer jetën e tyre, nuk kanë asnjë filtr. Megjithse, personazhi që sot nuk vjen në studio, por do ta kemi në linjë, në lidhje telefonike për një hall shumë madhor, në duke ndoshta jo dhe aq, por për personazhin që e kam mbi supe, Vuan dhe Qan çdo ditë, a i vendosi që këtë filtrën e daljes e televizion ta kishte fatkesisht, por ndoshta ne do t'i japim një zgjidhje. Ftoj Jurin ta dëgjoj me vëmendje, sepse është realisht një rast shumë i veçantë. Regjia na mundson lidhjen telefonike me zotrin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, selam. Përshëndetje, zoti Haxhi, mirë se vjen, edhe pse nga telefoni në pa filtra. Si jeni ju? Faleminderit shumë për respekt. Si jeni? Më shofë zot. Dhe gjone, bashk kemi folur, por për t'i dhënë zgjidhje hallit tuaj edhe mendimin e opinionistëve. Po. Na prezantoni pak me hallin tuaj që juve ju detyroi të lidheshi sot në pafiltra. Çfarë ju mundon kaj shumë, zoti Haxhi? Unë kam qenë i martuar, bëdëmor një gru me i fëmijë, 3 vjeç. E rritë, mësove, dëgova, e martova, rrugëllova, u bo i fëmijë, Të 65. Fëmijët e tu nuk jetojnë në Shqipëri, ëh, jetojnë jashtë. Jo, i kam dy gocë, i kam me këta si për ta marr me fëmijë, kam në Gjermani. Po. Gocën tjetër kam në Francë. Keni fëmijë me partner të ndryshëm. Atëherë. Po. Ju jetoni në ku jetoni? Fushkroj. Jetoni i vetëm. I fuga edhe vetëm, ka familje mori kam. 4 faqe mori. Ajo çfarë ju kërkoni sot nga shqiptarët që ndjekin këtë emision është që gjithmonë jeni plagën bojkis me rrezik buri që jam jetë bashkëtim me ta. Të keni një partnere pra, sepse vetmia ju ka pushtuar. Ti i bish pensioni ka më 180.000 lekë. Pra. Pensioni ka më shpinë kam timen. E kuptoj. Jo, shpinë se më kosto të kanë ajo, po shpinë me lugëve, pjatë me Bëtërinje me nga i gona, më shëllon gjatë, më më shpire i tjepë më djeli gatë. Pra, halli juaj pra është vetëmia dhe i bëni thirje në përmjet programit pa filtra në Edien në Top Channel, zonjave që kanë paga shumë të njëtin halë si ju, që të njifen dhe pastajt në mënyrë të bashketonin, do shta ka të tjerë shqiptarë, pra zonja si ju që janë të vetëmura dhe unëroj shumë që ato që po na ndjekin sot të na shkruaj në të gjitha platforma sociale dhe un personalisht shumë faleminderit për urrëzimin e qofrit. Më keni ndihmu u shes zotit tjetër. Ky besoj që është hapi i parë, por un do të merrem personalisht me rastin tuaj për çdo zonjë të moshës tuaj ose jo që më shkruan në rrjetet sociale, t'ju njoh me njëri tjetrin. Haxhi, nuk do doja t'ju mundoja më shumë me lidhje telefonike, kështu që të falenderoj shumë, të uroj të kalosh sa më mirë dhe do të lidhemi së shpejti ndoshta në këtë studio me partnerin që ju mund të gjeni. Të përshëndes dhe të falenderoj. Ndërpresim telefonatën me Haxhiun. Francesca. Tani, pikë së pari, më falë, Ronaldo, se unë ndosha jam dhe jo shumë mirë me Shqipen, po unë nuk kuptova asi gjë. Atëherë, të shpjegoj, është një zotëri në moshë të madhe, që jeton vetëm në Fushkroj.
Okej. Okay. Fëmijët i ka jashtë, partnera okay. nuk e ka. Okay. Dhe ndihet i vetmuar. Vetmia sot Francesca është një hall shumë i madh, zotëria kërkon një partnere nëpërmjet programit tonë. Vërtet. Sa keq më vjen, nuk ka gjë më të keqe se vetmia. Un kam fatin që jetoj në shtëpi me shumë familjar dhe çdo ditë ndihem e plotësuar dhe lumtur, kështu që të mendoj që ai mund të jetë vetëm fare është shumë e trisht. Riola. Po ishte hyrje hapi emisionin e Beft me thënë të drejtën. Kam komunikuar shumë ditë me Zotin Agjë. Kishte pak vështirësi në dëgjim ashtu siç tha dhe Franci, po hallin ja kuptuam, po në kontakte që ke patur me të, atë ka thënë ç'a kriteresh, ç'a moshe e do zonjën pak a shumë. Patjetër, unë ja kam marrë të gjitha çfarë kriteresh. Mua më vjen, unë e duar të rokas nga këtu ku jam për guximin, sepse as pleqëria, as rinia dhe as një vit nuk duhet të kalohet vetëm. Gjithmonë duhet pasur dashuri dhe dikë ku të mbështetesh kokën. Profesor, shkurtimisht, për pas të ndërë asë tjetër. Në farë mënyre, kjo është një rast tragjik, po që është në shumë familje shqiptare. Fatkesisht. Fatkesisht, fëmijët tashti ikën gjithja shtetit i lëmë prindrit vetëm. U kujtohet koha ime kur isha i vogël që shtëpia ime isha plot me njerëz dhe prindit ishin plot me njerëz që vinin, hynin, dilnin, kur tash i shtëpi dërin bosh, është dhe është një fatkeqësi. Po është akoma më keq kur je vetëm fare. E kuptoj. Yeah. Kështu që vërtetja që hallin ti burri, po unë mendoj që ka dhe shumë gra të tilla që janë pa burra dhe një rast i tillë do ta përgëzoja nëse me anë të këtij emisioni do i gjej një partner të denjë për këtë. Unë uroj shumë audienca e këtij programi është madhe. Ata që na dëgjojnë dhe të komunikojnë dhe të japin mundësi këtij njeriu që të mos jetë më i vetmuar. Pikpyetja ime ishte tani zotria e do gruan se ndihet i vetmuar apo thjesht do një grua që ti bëj zmetin. Kupton se tani Ronaldo me thënë të drejtën mua nuk do mëlqente që të duash një grua për ta pasur shërbyese. Më kupton? Sepse ne kemi parë, ne kemi siguri. Nuk e shihim dot, nuk e din se është e vërteta. Se shqipja e ka zakon. Shqipja e ka zakon dhe flet me populizma. Po, me qami, nuk nën populizmë, nuk nën populizmë, nuk nën populizmë, nuk nën kuptoj zotëria këtë gjë, me thënë të drejtë, po gjenë një burë kësaj më që të sohet, po jo në shpirt, nuk ka lidhje që në jetë të flasë, gjenë një burë shqipes, revojnë, duke futur të shi, e dilë të channel. Se e një burë si ëngjë, sot të bukura mosta, jo e Riola më duke të shazje dorane kundër, na që sonë Franci tani, Franci, Ronaldo thjesht për të kam dy herë që tentoj të marr fjalën ti apo opinionin tim dhe edhe atë opinionin tuaj po futeni aty ku po flas nuk është e nevojshme është pak e tepër. Nuk jam shumë dakord me ty Franc, por të lutem se të po të shija në backstage për ta thyer pak akullin që e pije shumë bukur Stormin Zero Sugar. Ma improvizo pak si unë kam bërë dhe buste kuqe sot fix për këtë momentin. Po pra, hë. Fix pra si londineze, si kur jeton gjatë gjithë kohës e Londër. Ashtu si që personajji im, Dorothy, erdi nga një storm, edhe unë erdi tani, nga një storm. Tani, mos u meni me njëra tjetërën, sepse do të kemi një tjetër personaj shumë interesant, që vjen këtë herë, jo nga telefoni, por fizikisht në studio. E mirë presi me një duar trokitje. Përshëndetje dashur, mirë se vjen në Pa Filtra. Si je ti? Mirë ju. Sa të bukura. Faleminderit. Janë të bukura. Për vërtetë janë apo? 100%. Duket si kukulla. Të duken si kukulla, ishte ironike apo? Jo, jo, kjo ishte e vërteta. Ishte e vërtetë. I kemi në fakt super yje. Shqipe. Un dua të di emrin. Claudia. Okej. Okay. Mosha 35 vjeçë. Sa re, wow. Okej. Okay. Shumë re. Sa pyesh Francesca? O dukesh jere, nuk është problem. Jo, faleminderit. Nuk e thash për ta ofenduar. Më fal. Çfarë bën në jetë? Halli që ke ardhur këtu, çfarë do të them se unë nuk bëj për momentin asgjë. Unë kam ardhur për të folur për padrejtësitë në mënyrën e vështirë dhe në thonjza të poshtër të trajtuarit të punonjësve. Okej. Cila ka qenë pjesa që ke hasur vështirësi dhe vjen këtu të na hapësh zemrën dhe eksperiencën tënde? Po, unë para 2 muajsh isha në marrëdhënie pune dhe u shkëputa me këtë termin e ri të nxjerr nga sektori privat ristrukturim. Po gjëja që më vrau dhe mora për ta thënë ishte që than, ristrukturohet pozicioni punës dhe punojësi bëhet i pavlefshëm. Okej.
Çfarë pozicion pune ke pas? Un kam qenë analiste të të dhënash, hidhja të dhënat në një prodhim në një sektor privat. Okay. Për mënyra se si të trajtonin, diskriminimi, dhuna psikologjike, për çdo gjë. Ku je ndier ti e diskriminuar? Për çdo gjë. Pa, ti nuk ishe të drejtë. Ti mendon që ishe vetëm ti e diskriminuar apo të gjithë kolegët e tu aty? Jo, jo, profesor. Më fal nëse e them, por nëse ti shkon në periferi, presioni në dhuna që të ushtrohet psikologjike mbi punojësit që ti nuk mund të flasësh, ti nuk mund të bësh asgjë, është e tmeshme. Disa përgjegjës unë për këtë mund të flasë se tu e kam eksperiencën, disa përgjegjës merrnin pushtetin absolut nga drejtuesi të bënin çfarë të donin mbi ju, mbi ne. Dhe ti nuk e ankuar kur? Unë e thash, këtu kam ardhur më shumë për të treguar përveç eksperiencës time dhe për të dhënë një tip mesazhi. Unë gjërat e mia i tregova, unë u ankova në shtet, në instancat përkatëse ku gjeta zgjidhje. Disi e bëra problemin. Problemin... Po, ankesën tënde që kishe, ti e arrita do me thënë ta qosh deri në fund. Kishe një nuhatje, një hije dyshimi, do me thënë për çfarë, se deri sa ke artë, diçka të vogël besoj që mund ta... Sepse ti duhet bësh atë çfarë ato duan. Dhe qa donin ata konkretisht? Oke, okay, e kuptuam të gjithë. E turpsh. Unë s'po e... Po, kishe një kontratë në, e kuptuam si po, ishe kontratë pa afat e cila u bë, u prish me këtë sistemin e rit që kanë gjetur. Tani më fal, ti po thua që ato kërkonin më shumë në Francesca se sa favore personale, seksuale nga ty? Po. Punojsit? Po. Po ti ke parë se çfarë del në për What? Dhe gjëja me turshme tjetër që un kam 2 muaj. Nuk më fal, se kjo është serioze, e ke denoncuar në denoncimin tënd, e ke denoncuar këtë situatë? I ka denoncuar pra. E ke bër. Që mos të tregohemi jo profesionist. Jo, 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 jo. Sepse këshilla e parë që normalisht do të jepni është ta denoncoje ose të shkoj të thot në një program investigimi, siç është këtu në Top, ka profesionist që e marrin çështjen edhe e bëjnë edhe publike ashtu si hapin që kanë dalë këto. Unë erdha këtu të jap support të gjithëve punojësve që kur janë të pakënaqur të kërkojnë. Prej sa kohë po më ke ndier këtë gjë ti? Shikoj Riola se un kam 2 muaj që jam në kërkim të një pune. Dhe më beso dua të them vetëm 2 gjëra. Ti të kërkoj mama astime më falje që më mban pa punë dhe ti me motër të divorcuar që nuk më ka thënë pse. Unë shkoj kërkoj punë dhe gjëja e vetme që përgjigjen në intervistën e fundit që e thash dhe me Ronaldon, na duhet e dobët dhe e bukur. Se unë që jam është ndosh nuk duhet ha? Ron? Kjo? Më falë, kush të kërkon ti është dobët dhe e bukur? Në për biznesi që shkova kërkova. Biznesi që ti shkon. Po ti ishte për motrën tënde, tha po, po për ty tha jesh ndosh. Dhe çfarë kërkova? Unë nuk kërkova as balerin, nuk kërkova as prezantusa, nuk kërkova as gjë që unë smundem ta bëj, po thjesht një recepcioniste. Më fal, ti shkove për intervistë në një vend pune dhe ato të than ty nuk je e dobët dhe e bukur dhe nuk mund të punsojmë ne. Pa. Nuk e di. Po çfarë do të mësonin ata aty? A nuk e di. Po ti s'po zhvesh me të vlerëson fundja që duhet të jesh para me. Jesh edhe kur sa duhet të jesh edhe shumë shumë. Ti bëre pyetje për se e kërkoni këtë gjë, çfarë ndryshon? Ti nuk mund ti kërkosh profesor se ndoshta Okej, ty të dhëm për shembull kjo gjë që për shembull nuk të marrin në punë, nuk të marrin në punë vetëm për të shkatërron shipe, nuk të dhëm. Të shkatërron. Ke menduar ta bësh një lloj ndryshimi, profesor, të lutem fal. Ke menduar ta bësh një lloj ndryshimi, më thonë za radikal në veten tënde? Po, unë dua veten shi. Okay. Bravo. Unë e dua. Nëse nesër dua të adoptohem, do ta bëj për veten, jo për asgjë tjetër. Jo, mendoj te pjesa që të bësh versionin më i mirë i vetes tënde. Unë jam versioni më i mirë. Për ne gjithmonë jemi në ecuri, nuk mos e mendoj që po ta them në jo, jo, forma. Jo, jo, e mirë kuptoj. Okej. Okay. Thjesht për ndonjëherë inatin e të tjerëve, ta bësh ti versioni më i mirë i vetes tënde që ti të tregosh. Unë jam versioni më i mirë. Jam dakord për të thënë. Çdo njeri jam ndryshe dhe ndryshmja duhet të pranohet. Jam dakord që ti e ke. Si e shikon zgjidhjen e këtij problemi që nuk është vetëm tënd? Se ky është një problem shoqëror. Dgjoj profesor. Ka rastisin shumë veta. Jo, është e vërtet Ronaldo. Kur kam folur me Claudion, më tha që Ronaldo, unë nuk dua të vi tek emisioni jo të gjej punë. Okay. Sepse Claudia është e zonja vete, sëse nuk ja del sot, okay, do të dalin nesër patjetër. Claudia ka shumë të rëndësishëm që ta japi këtë mesazhin sot në ekran për gocat si ajo,
dhe jam i lumtur që në Shqipëri më në fund po flitet hapur për ngacmime seksuale më në fund pa. Që fatkesisht ndodhi, nuk e evitojmë dot. Francesca, pa. Një grua, grua nuk është për shkak as për të moshës, është një term fisnik. Pa. E në këtë situatë, çfarë do i sugjeroje ti që të ngrihej më shumë ky zë për shqiptarët? Ndoshta aktivitete, ndoshta nisma, ndoshta fushata sensibilizimi. Po, kontrollin se Claudia mund të ishte një aktiviste. Po, pa e para në lojën e vetë në Shqipëri. Ne në fakt ne kemi sugjeruar gjithmonë këto. Po, në fakt unë mendoj që këtu në Shqipëri mbase mungojnë këto shoqatat për të drejtat e grave. Në Angli, dhe njeriu në përgjithësi pa. Po, në Angli sektorët e punëve kanë ato shoqata të veta që i mbrojnë. Mendoj se mbase sidomos për ty që një person që e ke kaluar vetë të hapësh ndoshta një shoqat, një grup, sikur duke filluar nga një grup në Facebook ose një grup në Instagram, një faqe ku mund të mblidhen femra që patjetër të mund të kenë kaluar të njëjtën gjëra dhe të mësojnë nga ty si ke vepruar ti, çfarë të bëjnë ti, çfarë janë gjërat se mbase ka dhe njerëz që po ngacmohen seksualisht në punë dhe nuk e dinë se çfarë ajo gjë nuk bëjnë. Është okay sepse mbase jemi mësuar me një normalitet saqë s'na i bëm më përshtypi dhe na duket okay që shefi na thotë triti i dy orësh bëj çik punë me të zyra. I duket normale se ndodh kudo, ndërkohë që mbase nuk është okay kjo gjëja. Profesori dhe Francesca e than shumë bukur pjesën e vullnetarizmit dhe sensibilizimit. Ndoshta zëri im është shumë pak, por bashkangjitur me zërin e zonjës, zërin tuaj, duhet të ngrihet një alarm mbi eprorë. Këto sjellje nuk duhen normalizuar. Eksakt. Seksizmi, bullizimi, diskriminimi, nuk është Shqipëria gati dhe as bota që të normalizojnë, i trajtojnë si gjëra normale. Ti qoftë si vin dhe ta flakin tutje nëse fotoja jote nuk është te 10, 90, 60 me përmasat e duhura. Do dilit tjerë Jola në shesh me Claudion që nesër? Pa tjetër. Unë duart lartë bashkë me gjithë gota që jemi këtu, sepse pa tjetër. Nuk duhet të ngelim me vetëm me fjalë. Kjo është shumë e rëndësishme. Jo, jo, këto ajsa, nuk duhet normal. Ajsa nuk harrojmë të hedhim një foto në Instagram, ajsa nuk harrojmë për të shkuar në emisione, për të shkuar dhe ky program. Po lexoja një koment shumë fantastik në TikTok që thoshte faleminderit që bëni këtë program, që është argëtues, po jepni dhe zë njerëzve që nuk kanë zë, ë figurativisht, që unë jam shumë i lumtur. Shqipe për ta mbyllur. Më fal nëse isha shumë negative, po përgjithsisht, me thënë të drejtën, gocat u munduan të gjejnë zgjidhje në një farë mënyrë dhe u mundova unë që ta plotësoj pak atë pjesën e negativitetit se ndonjëherë sado që ti mundohesh të përparosh dhe të ecësh dhe të ndryshosh gjërat, ndonjëherë është e pamundur ndryshimi. Falenderoj shumë edhe unë që ishe sot në Pa Filtra. Jeni shumë mirë. Je një nga njerëzit më të bukur që kam takuar. Faleminderit shumë zemër. Faleminderit. Falenderojm Claudian. Faleminderit. Më pëlqen që dhe zonjat e publikut të ndihmojnë për të motivuar konkurrentët. Ndërkohë ndryshojmë tërësisht atmosferë sepse në Thonjza kemi harruar që dhe Eriola Busqesh prej vitesh tashmë me Dental Med Austria, sa më pëlqen kur e them Dental Med Austria. Është shumë pompoze. Eriola, edhe ti më the që kishe qenë në unë dhe profesori. Ta mbaroj pyetjen. Në fakt edhe ti më the që këtë javë kishe qenë në Tek Dental Med Austria për një konsultë rutinë. Po tham të bëjmë një çift që të sfidoj Meritonin dhe Franceskën, unë dhe profesori. A ishe bashkë me profesorin? Që ishim ndjen. Ti sugjeroja shërbimet më të mira të dentistrisë moderne, vetëm në Dental Med Austria. Profesori besoi gjithë lehtësisht rrugën, sepse ndodhet në zemër të Tiranës, lehtësisht mund ta gjeni dhe në rrjetet sociale me po të njëjtin emër dhe mund të kontaktoni me stafin profesionist për orarin tuaj. Ne shkojmë në reklama dhe mos u largoni, sepse s'kemi parë gjë akoma. Pas pak.